Pak nacit rreth vlerësimi i të pronës, ka bërë që kryetari i Prizrenit, Shaqir Totaj, të marrë mesazhe kërcënuese nga dy persona. Më pas, me dyshime se është kanosur, Totaj rastin e ka paraqitur në organet e hetuesisë. Zyrtarja për informim në këtë komun, Jona Hoxhaj, nuk ka dhënë shumë detaje për rastin, duke thënë se me të po merren organet kompetente. Të gjitha organet kompetente janë të njoftuara dhe ata po merren me këtë çështje. Kjo është gjitha që ne mund themi në këtë moment. Është një ngjarje e cila ka ndodhur. Kryetari tashmë ka dhënë edhe një sqarim për publikun në rrjetet e tij sociale. Kanosja ka ndodhur. Organet e rendit po merren. Nga policia për rajonin e Prizrenit, kanë thënë se të dyshuari tashmë janë arrestuar, dhe ndaj tyre është saktuar masa e ndalimit prej 48 orësh. Një dyshuar, nëpërmes një të dyshuar e tjetër, ka përcjell mesazh kryetarit të komunës, mesazhe kanose, për shkak se ka qenë pakënaqur lirë me vlerësimin e pronës që i bën nga institucionet shtetërore e pronës së tina. Është një pronë e cila ngjendet në Prizren, edhe që disa vite është pengesë për përfundimin e rrugës tranziti i ri. Policia pasa ka marrë informacionin, me nere kanë dalë vendngjarjes, janë arrestuar dy të dyshuarit, janë intervistuar në prezent të avokatit mbrojtës edhe me urët prokurorit janë dërguar në mbajtje për 28 orë. Shkak që ka disa vite që punimet nuk kanë mbaruar tek rruga tranziti i ri në Prizren, janë pikërisht to shtëpi mbrapa meje, të cilat po pamundsojnë vazhdimin tutje të punimeve. Familjari të dyshuarit, i cili jeton tash e sa vite në këtë rrugë, ka thënë për Kanal 10 se arsyet kanë qenë pakënaqësi rreth dhënjes së pronës. Komuna ka vendosur shtëpinë me rënu. Vetëm shtëpinë. Tokën e shtëpia paguajnë hiç, po të merren grupi këtuit, ku më shku ky sa dimën, ftoft. Ka fëmijë kallaballak. Ku të shkon? Së di ku po jetojmë, në çfarë shteti jemi këtu kështu. Ndryshe, prona ndodhet në rrugën tranzit që lidh Prizrenin me magistralen Prishtinë-Gjakov, projekt ky në të cilin punimet ka nisur në vitin 2013.